turi i takimeve të kreut të Partisë Demokratike vjoj gjatë së martes me banorët e Krujës. Teksa Lulzim Basha po dëgjonte nga afër problemet e banorëve, kishte edhe nga ata që i kërkuan atij që mos t'ia shtrinte dorën Ramës për ndonjë marrëveshje të mundshme. Ke shoh gjithë krotan? Po. Nuk duhet t'japsh dorën më Edi Ramës. Jo. Edi Ramën ta vesh. Ka marr fund apo? Ka marr fund. Ti premtoj shqiptarëve të krotanëve si do i na zgjidh me ty, pa mo jam i dhon dorën atij Edi Ramës më mua. Nuk kesh shkruesh jo premtoj. Po këtu para sa Ne vdesim se krotan të kanë dhon provat. Nuk ka. Ajo është Edi. Ajo marrveshje u bë një herë. Të garantu votën, a i e shkeli me 16 shkurt, hajtë një merri në dorën tuj, nuk kama. Basha gjatë takimit me banorët e Krujës, u bërë i thirrje të bashkon në protestën e 16 shkurtit, që të rrezojnë qeverinë kriminale. Ju ka marrë ju dhe gjithë shqiptarve 2 miliard euro taksa më shumë se më përpara. Ky që do ulte taksat për 97% shqiptarve ka marrë 2 miliard euro taksa më shumë. A i ka këthy këto taksa mbrapsht? A i ka këthy investime? A i ka këthy shërbime? Absolutisht asnjë kokë rregu përkundrazi. Ka bën masakër mbi më të pamundurit. Kruja hyn qytetet me numrin më të madh familjeve nevojë ekonomike. Këto para i ka vjedhur Edi Rama me bandën e tij të hajdutëve në qeveri dhe me oligarkët. Punësimi dhe mirëqenia e shqiptarëve janë prioriteti numër 1 për Partinë Demokratike dhe për Lulzim Bashën. Me 16 shkurt në Tiranë do ta hap, do ta zhbllokoj rrugën që ka bllokuar krimi me Edi Ramën dhe do t'i jap perspektivën e merituar vendit, sigurinë, mirëqenien, mundësitë dhe liritë çdo familje e çdo shqiptari të dëshëm që nuk kërkon lëmosh. Pas Krujës, Lulzim Basha vijoi takimet edhe me banorët e Fushë Krujës, të cilëve po ashtu i bëri thirrje të bashkon protestës së 16 shkurtit në Tiranë.